Emri i pagëzimit të papës ishte Enea Silvio Piccolomini, por ai ndryshoi emrin Piu i dytë kur u zgjodh pap në vitin 1458. Ky njeri ishte një humanist i jashtëzakonshëm italian dhe politikan shumë i mprekt. Qëllimi kryesor i pontifikatit të tij ishte bashkimi i krishterimit në një kryqëzat kundër turqve, në një kohë kur ata kërcënonin të shkatëronin të gjithë Europën. Piu i dytë i dërgoi sultanit një letër prej 64 faqesh, ku e ftonte të bëjë krishter. Një gjë e vogël mund të bëjë njeriu më të nderuar të botës, dhe kjo gjë e vogël nuk është e vështirë për të gjendur. Aqua pauxilio. Duhet vetëm pak ujë për të bërë të krishter, shërbëtor të Zotit dhe të Ungjillit.